Pavarësisht gjithë debateve që bëjmë ne, unë mendoj që Partia Demokratike në të gjitha rastet ne nuk do të fitojmë asë është Klevisi këtu, asë është Sali Berisha atje, asë se logo, asë se pa logo. Njerëzit do të votojnë në qofë se ata ti arrinë, ti u tregosh që ti e ke seriozisht dhe ke një plan konkret për dalë nga zgjidhja. Nuk është më e nevojshme se qytetarët e kanë kuptuar se çfarë hajdutësh ordiner janë këta. Tu është nevojshme tani të gjejmë dhe një zgjidhje se si do t'i rregullojmë. Dhe që qytetarët të besojnë, ata duhet të shikojnë edhe ty duke sakrifikuar me ta në terren në çdo cep të Shqipërisë. Kjo është esenciale për besueshmërinë që ti u kërkon qytetarëve. Qytetarët do të votojnë nëse të besojnë. Nuk të votojnë se ke këtë logo apo ke atë logo. Sa për përket, në qovë se doni dhe për debate logosh, logoja që ka sot Partia Demokratike është logoja me cilën ajo është themeluar. Logoja që më vonë bëri Lulzim Basha ishte një logo e re, por një logo tjetë për diskutime logosh, për logo, logo është vetë Sali Berisha. Tu nuk është kjo çështja. Tu çështja është që ne kemi një alternativë. Këtu dalim ne. Po më mos është çështje që unë kam qef, ti se ke qef është tjetër çështje. Jo, nuk është kjo, por, nuk është kjo. Por në historikun e vet ti nuk mund të ti nuk mund t'ja mohosh që të gjithë ata nga i pari tek i fundit që rrin atje, të gjithë kanë thënë një herë një vet që jo, Sali Berisha është babai i demokratëve. Ne votuam 92-shin qytetar shqiptar votuan për të rrugës. Vetëm ta mbyll pak. Po jo, më po qofse e ke për logo, logon e Kanada, nuk është çështje e logos. Është djatha, djatha duhet të ngushtë me ide. Të lutem vetëm ta mbaroj. Njerëzit do të votojnë në qoftë se ti je i besueshëm për ta. Në qoftë se ti ke një alternativë për të zgjidhur problemin aty. Njerëzit sot kanë problem në varfërisë, kanë problem në punësimit, po largohen. Studentët nuk kanë asgjë për urbanin, as për kineman, nuk marrin as diskont. Unë kam qenë student jashtë, në çdo vend që shkoja atje, nëse kishe kartën e studentit, qoftë për taksin, qoftë për autobusin, qoftë për kineman, kishe një skonto. Studentët shqiptarë që janë më të varfrit të botës, këtu nuk kanë asgjë. Do të thonë, nëse ti del me alternativën, nëse ti u tregon rrugën se si do të zgjidhësh këto, dhe nëse ti përfaqësohesh me njerëz të cilët kanë dinjitetin njerëzor dhe moral, sepse këtu lënda njerëzore në politikën shqiptare ka rënë jashtëzakonisht shumë. Unë ndje keqardhje për ca individ të cilët kanë pas shumë respekt dhe kam respekt për kapacitetin e tyre, po është e turshme që fshihen sot se s'po din çfarë bëjnë. Njeriu e di çfarë bën. E ndan shapin nga sheqeri, ku është e drejta? Dhe betejave nuk i hyet se mendon ti që do fitosh apo jo. Betejës ti i hyn nëse është e drejtë për t'i hyr apo jo.